Ata janë të interesuar... Pse duhet ta kërkonin? Po sepse ata kanë një problem imazhi me muslimanët. Po bëjmë analizojmë, nuk e dim me fjalën. Po, qartë. Kanë një problem imazhi me muslimanët. Kanë një problem imazhi me muslimanët për shkak të problemeve që ata kanë me palestinezët. Ata duan të heqin atë imazhin që ne jemi kundra muslimanëve. Dhe kanë tentuar gjithmonë të gjenë partner edhe brenda palestinezëve, por edhe jashtë. Po ta shikoni kur ndodhi tërmeti i 2019-s, ata që shkuan, specialistët që shkuan për të inspektuar kryegjyshatën, ishin pikërisht specialistë të Izraelit. Dhe vetëm kaq, po që nga ajo kohë duket se marrëdhëniet e tyre janë parafruar shumë jo në ftesa në për iftarët nuk kanë pas bërë ambasada izraelite iftare. E filluan pikërisht me kryegjyshatën bektashiane. Dhe duket që kanë një marrëdhënie të afër, dhe se ku shko nuk e du. Gjithsesi kjo është një hamëndësim. Po, dakord, dhe ata duan të kuadër të promovimit, sepse muslimanët që janë muslimanë, besoj se do të ndryshojnë, do të devijojnë, do të bëjnë me kashi. Do të përdojnë propagandë për botën. E kuptoj, po sa do të ndimonte një shtetë... Sigurisht të janë për pjekje. Një shtetë brënda Shqipërisë... Ajo nuk ndimon Shqipërisë, ndimon atyre. Po sa, sa? Po për atyre, ne Shqiptarve nuk në ndimon. Me fjera, ajo është një imazh për të rëgurë që njëmë të mirë muslimanë. Atyre, është përpjekja të bëjnë, tyko, i mbytur i thonë kapet edhe mas pjesë kafshtës. Me fjera, të bëjnë të gjitha përpjekjet për të rëgurë që ne nuk kemi asëllë i problemi, dhe kjo është modeli bashketesës fetare, muslimanë tolerantë, cilë nuk kanë asëllë i problemi, ta janë ekstremisë, janë terroristë, mund të bashketojmë shumë mirë me... me këta njerëz. Gjithsesi kjo është një lloj hamundësimi që ne mund ta themi pa ashtu vërtet kjo. Jo, e vendoset në kontekstin e zhvillimeve të fundit me para parasysh edhe vizitën. Vizitën, nuk mund të them se u bë kjo bisedë, po ne mund të hamundsojmë fjalë, mund të dyshojmë që mund të jetë kjo. Ose Rama është aq i zgjuar se i ka thënë që unë se bëj dot, po nuk ju them dot jo. Kështu që po hedh një shashka, kupton, dhe shikoni që ka reagime. Kështu që se bëj dot. Me fjalë ne kemi një përgjigje nëpërmjet popullit. Po, ne shqiptarët e kemi që nuk i themi dot jo mikut, sidomos të fortit edhe megjithatë e thën OKB. Po sigurisht aty mund të thuaj. Tjetër dimension. Po mund të thuaj, a vetëm aty mund të thuaj. Vetëm aty mund të thuaj për të dhënë një lloj serioziteti dhe vërtetësie. Që un po në parim jam dakord. Po jam dakord, s'kam asgjë kundër, po popullin e kam kundër. A ke një koment lidhje me reagimin e komunitetit të bektashinëve të Turqisë në lidhje me këtë nismë? Është reagim korrekt, kanë treguar të vërtetën dhe qëndrimin me fjalë që ata mbajnë me fjalë. Nëse do të ishte një vend që do të kishte ekskluzivitetin, ata thonë do të ishte Turqia. Sigurisht se ata kanë në fund fundit të origjinë e bektashizmit aty nis. Dakor, po është e paqartë faktikisht pozita e bektashinëve në Turqi. Shiko, mos harrojmë që bektashizmi këtu, jo vetëm bektashizmi, po me fjalë të gjitha besimet fetare këtu në 67-ën u ndërpre ushtrimi i aktivitetit të tyre. Ndërkohë që në Turqi nuk ka pasur diçka të tillë. Për më tepër që ata kanë kryegjyshin e tyre dhe nuk e njohin, po themi ne, kryegjyshatën botërore bektashiane, pavarësisht se nuk e di si kanë marrëdhënie. Nëse do të kishin dashur mund ta bënin kryegjyshatën botërore në Turqi, pse reagojnë tani? Jo, ata mund ta kenë kryegjyshatën e tyre, pavarësisht emërtimeve botërore. Institucioni që njihet nga gjithë komuniteti flas. Tani ata mund vetë shpallen po. Shiko, asnjëherë zyrtarisht shteti është në Shqipëri. Shiko, mund të mërtohesh i tillë, shiko, mund të mërtohesh i tillë. Ti mund të mërtohesh dhe askush vetë deklarohesh i tillë, askush nuk të ndalon. Pra unë mund të deklarohem... Krijon konflikt nëse ka disa kryegjyshata botërore. Dëgjo, bektashit nuk përbëjnë një problem të madh global politik sa që dikush mund të deklarohen edhe 4-5 kryegjyshata botërore në gjithë botën edhe askush nuk përbëjnë një problem. Gjithë cili ka më vete. Për shumë, shteti turk apo bektashite e Turqisë nuk i drejtohen bektashive të Shqipërisë apo kryegjyshatës si kryegjyshata botërore e bektashive, po i drejtohen si kryegjyshata bektashive shqiptar. Pra, nuk e njohin? Po, nuk e njohin si botërore, pra, se nuk kanë autoritetin e tyreve. E fërë në këtë botë jetojme, shikojmë se qarë që dira shka në fërë. E kuptova, të shumë tjena ta, Zoti Topulli, cilët mendojnë se në fakt bektashin ka ndryshuar sjellje me kalimin e viteve në Shqipëri. Duket se në një farë mënyre kanë dalë nga forma e zalafilës, pra nga derivati muslimanizmit pa tjetër, po me kalimin e kohës sjellje për shumë si e pira, alkoholit apo gjëra të tila janë kritikuar dhe nga vetë muslimanët, apo jo? Po pa tjetër, e para kjo nuk janë pjeset praktikës edhe të islamë, bektashit e thonë, qartë që ne muslimanë besojmë profetin, besojmë Kur'anin, besojmë Zotin. Ata nëse besojnë këto, atëherë s'kan lidhje me këto praktika. Çfarë ka ndodhur? Mefi, nëse ne bëjmë se do të hyjmë pak në histori. Jo, duhet të them, muslimanët janë kritik ndaj tyre apo jo? Janë kritik, janë kritik për ato devianca që ato nuk përputhen me fen. Për gjërat e tjera që janë në pajtim nuk kanë po themi nuk kanë divergjencë.
Përderisa ata pranojnë parimet bazë, nuk kemi divergjencë, por në momentin që ka çdim apo me fjalë shkelje të disa, sigurisht që jemi kritik me fjalë. Në fund fundit to janë çështje që çfarë shkëputi Bektashin ka doktrina muslimane?